Për çdo fëmijë, gjyshërit janë të mençur dhe të dashur. Me këshillat e tyre ata bëjnë që dita e niprëve dhe mbesave të jetë më e ndritshme. Kanë ardhur në jetë para nesh dhe nuk lejojnë asnjëherë që diçka të na ndodhë. Por në këto 30 vite tranzicion, ndjehen më shumë se të vetmuar, ndjehen të braktisur nga të gjithë ne, nga shoqëria jonë. Për ReportTV, kompozitori Enver Shëngjergji rrëfen brengën që ka kryer për brenda prej 8 vitesh, breng për të cilën ka shkruar librin Zemra e gjyshit. Ky libër i ka brenda qindra e qindra gjyshësh. Nuk është një zemër. Janë shumë zemra të mbledhura dhe të futura në një zemër, në një shpirt. E kam shkruar me shpirt. Mund të gjeni në të, ndoshta, shumë frazat të pagoditura, të paqëmtuara. Por ama një gjë e them me bindje. E kam shkruar me lot. Në këtë libër Shëngjergji sjell edhe eksperiencën e tij si gjysh. Teksa i bën apel kujtdo që ka një gjysh apo gjyshe në shtëpi, të kujtohet për të pa qenë vonë. Po shoh shumë gjyshër të cilët kanë dëshirë të përgdhelin një nip, përgdhelin një mbes, po të kenë fëmijë të afër. Me po, koha erdhi e tillë. Sidomos e vojnë ata që i kanë fëmijët larg. Mirë po, kjo lloj vetmie, është shkatërruese për brezin tonë. Shkurton ditët e pleqërisë. Sepse vetmia gjithmonë të mbyt. Kompozitori Enver Shëngjergji për më se 40 vjet ka kontribuar me krimtarinë në gjinin e këngës së muzikës së lehtë dhe asaj popullore. Disa nga titujt e këngëve të tij janë Udhëtuam së bashku, Mbrëmja e fundit, Vajzat e fshatit tim apo Ninulla.